Dhe shohim fillimisht lajmet në gazetën 10 gjatë 24 orëve të fundit, e që kanë qenë të morishme, po thamë ashtu, ka pasur një zhvillim interesant lidhur me këto diskutimet për kuvend, se nëse do të ketë një bashkëpunim mes qeverive të opozitës, apo edhe po mendojmë mes partive që kanë qenë dikur në opozit, apo do të kemi një qeveri që do të jetë vetëvendosës bashkë me ndonjë nga partitë e tjera, por për gjitha këto do të vim të Gazeta 10 të shohim se çfarë ka atje. Dhe në ballin të Gazeta 10 si gjithmonë do të jenë moti dhe parashikimi i motit, por që neve që e përfunduam dhe diskutuam këtë çështjen e parashikimit të motit si do të jetë për 24 orët e ardhshme, por edhe për 3 ditët në vazhdim për në kryeqytet e pastaj edhe për tek vendet e tjera. Nga rubrika lajmet kemi disa diskutime dhe deklarime të presidentit amerikan Donald Trump, i cili ka folur për tensionet Indi-Pakistan. A i ka thënë që dua t'i shoh të ndalen. Presidenti i SBA-s Donald Trump ka komentuar shkurt mbi tensionet në rritje midis Pakistanit dhe Indis. I njeh shumë mirë të dyja. Dua t'i shoh duke i zgjidhur, u tha Trump gazetarëve në zyrën ovale. Dua t'i shoh të ndalen. Nëse mund të bëj diçka për të ndihmuar, do jem aty, shton presidenti i SBA-s, ka raportuar BBC. Dhe pastaj ka pasur edhe disa zhvillime interesante, një sherr masiv që ka ndodhur në mitingun e Berishës në Elbasan, ku janë përleshur militantët, dhe dim që jemi në prag të zgjedhjeve në Shqipëri, dhe ka pasur edhe një përplasje fizike ashtu mes militantëve të mërkurën në mbrëmje në Elbasan. Dhe në pamjet e siguruara duken disa persona teksa përplasen me grushte dhe shkelma me njëri tjetrin, ndërsa nuk dihet shkaku i saktë i sherrit mes tyre. Kujtojmë se PD dhe koalicioni Aleanca për Shqipërinë Madhështore mbajtën këtë mërkur në Elbasan takimin përmbylljes të fushatës për zgjedhjet e 11 majit. Pra, zgjedhjet të cilat janë përcjellur ashtu me vëmendje këtë radhë pak më të shtuar, duke marrë parasysh me një fushat interesante që ka pasur mes Ramës dhe Bashës, me disa diskutime mes vete me këngë të Unikatilit, dhe kanë qenë goxha atraktive edhe për t'i parë, kështu që ka qenë një fushat goxha interesante për ta përcjell dhe për ta diskutuar. Pastaj në emisionin e mbrëmshëm të Hambarit, vetë është diskutuar për këto veturat dhe diskutimet që vijnë për veturat, konkretisht për çështjet për veturat nga Korea dhe nga Evropa, dhe kanë qenë dhe janë vazhdimisht që marrin vëmendje kështu, sepse po mendoj çdo qytetar vetë ka për qëllim për të blerë dhe për të qenë sa më i sigurt realisht në blerjet e tyre. Dhe kemi pasur një deklarim nga Advan Plakolli, i cili nga Maraklit-Kerreve dhe ka folur për veturat që po vinë nga Korea në Kosovë, ai në emisionin Hambari, ka deklaruar se fakti që po shiten shumë do të thotë se kanë cilësi. Vetë fakti që ka pas kaq shumë shitje në kupton që janë kerre të mira. Prej Koresë nuk manipulohen kilometrat. Shistat që mujnë me manipulua, mo nuk di që dikush manipulon, ka thënë Plakolli. Ndërkaq Nimani, i cili vjen nga Karvago, ka thënë se makinat nga Korea nuk dallojnë shumë nga ato të Evropës. Dhe këto ka thënë sipas Nimanit, pra duhet të shihen me një sy pak më ndryshe. Çka janë të ardhur shumë kerë në Kosovë janë eksporte prej Koresë. Pra BMW, Mercedes, VW, Audi, kerë të cilat janë prodhuar në Evropë, por të cilat janë eksportuar në Kore, por i eksportohen në Kosovë nga Korea. Pra është i prodhuar në Evropë, por po eksportohen nga Korea, ka thënë Nimani. Ndërkaq ka pasur edhe diskutime të tjera interesante dhe debate mes panelistëve
Por, kjo nuk ka qenë tema e vetme që është përmendur gjatë ditës së djeshme, ka pasur edhe lajme të tjera, ku vetë bëhet fjalë për një arrestim për një person i cili dyshohet për kultivim edhe shpërndarje të narkotikëve, dhe kështu ka njoftuar edhe policia e Kosovës pas një hetimi intenziv që ka realizuar realisht dje, dhe ka arrestuar 4 persona në lidhje me rastin e kultivimit dhe shpërndarjes së narkotikëve në Prizren. Gjatë këtij operacioni paraprak ishin sekuestruar rreth 175 bim kanabis. Sot gjatë arrestimit të dyshuarit tjetër në Prishtinë është kryer edhe një bastisje ku janë sekuestruar 461 gram kokain, një vetur Golf 7, para të gatshme dhe telefona mobil. Të arrestuarit janë ndaluar për 48 orë me vendim të prokurorit të shtetit pranë prokurorisë themelore në Prizren, ndërkohë një i dyshuar tjetër është në kërkim nga autoritetet, thuhet në njoftimin e policisë lidhur me rastin. Dhe ka pasur gjithashtu edhe diskutime, po mendoj hetime të tjera nga policia e Kosovës, konkretisht drejtoria për hetimin e trafikimit me narkotik, dhe departamentit në Ferizaj në bashkëpunim me njësinë për reagim të shpejt, stacionin policor në Ferizaj dhe njësinë për hetimin e krimeve ekonomike, ka njoftuar se ka ndërmarrë një operacion të suksesshëm policor që ka rezultuar me arrestimin në flagrancë të 2 personave të dyshuar për trafikim me substanca narkotike. Operacioni është zhvilluar në dalje të autostradës Arber Xhaferi, ku pas një plani të mirë organizuar dhe veprimeve taktike në teren, janë ndaluar 2 personat që po udhtonin me një vetur nga drejtimi i Prishtinës në Ferizaj. Gjatë kontrollit është konstatuar një sasi e substancës së dyshuar narkotike e llojit marijuan, e ndarë në disa paketime, mjete të tjera përkatëse dhe para të gatshme në valuta të ndryshme, njofton policia. Bazuar në veprimet e mëtejme hetimore dhe dyshimet e ngritura, është kryer edhe kontroll në një lokacion banimi në Prishtinë, ku janë sekuestruar prova shtesë që lidhen me rastin, përfshirë substancë të dyshuar narkotike në sasi të konsiderueshme, pajisje për matje, material ambalazhues dhe para të gatshme. Në total janë sekuestruar rreth 1.659.080 gram, 1.659.80 gram substance dyshuar narkotike llojit marijuan, 2 automjete, 2 telefona mobil, pajisje për ndarjen e lëndës narkotike dhe një shumë prej 6.265 euro para të gatshme, thuhet në njoftim. Të gjitha provat janë dokumentuar nga njësitë relevante të forenzikës. Për të gjitha veprimet është njoftuar prokuroria themelore në Ferizaj. Departamenti për krime të rënda, ku me urdhër të prokurorit kujdestar, është lëshuar vendim për ndalimin e të dyshuarve për 48 orë, konfirmon policia. Ndërsa në rastin e dytë njësia për hetimin e trafikimit me narkotik në Gjakov në bashkëpunim me atë në Prishtinë, njofton se pas një hetimi intenziv ka realizuar sot arrestimin e 4 personave në lidhje me rastin e kultivimit dhe shpërndarjes së narkotikëve, që kishte nisur më datën 23 prill në Prizren. Gjatë këtij operacioni paraprak ishin sekuestruar rreth 175 bim kanabis. Sot, gjatë arrestimit të dyshuarit tjetër në Prishtinë është kryer edhe një bastisje ku janë sekuestruar 401 gram kokain, një vetur Golf 7, para të gatshme dhe telefona mobil. Pra, ky vetë ishte edhe njoftimi që e lexuam paraprakisht dhe që ndërlidhet me aksionin e sotëm të e djeshëm realisht të policisë, për shkak ka njoftuar se hetimet janë duke vazhduar ende. Dhe këto nuk kanë qenë vetë diskutimet e fundit dhe njoftimet e fundit që kanë ardhur nga policia, ata gjithashtu janë shprehur se kanë kërkuar ndihmë për identifikimin e një personi duke publikuar edhe një video, për çka kanë thënë se dyshohet për veprën ngacmim seksual. Dhe kanë kërkuar bashkëpunim pra të qytetarëve për ta identifikuar dhe për ta sjellë para drejtësisë. Ndërkaq ka pasur edhe disa zhvillime edhe në veri, por nëse mbesin pra ende tek aspekti i policisë, dhe thuhet për një person që i ka ofruar rishfet policëve në pikën kufitare me Serbi në Jari,
për t'ja lejuar hyrjen gruas ilegalisht në Kosovë dhe pastaj është vënë në pranga i dyshuari lidhur për këtë rast. Përveç kësaj, pra e thash, ka pasur edhe zhvillime të tjera ku është përmendur edhe një çështje interesante saj përket zhvillimeve dhe dhe tensione mes Indisë dhe Pakistanit, përshka shefja e politikës së jashtme të BE-s ka thënë që këto tensionet dhe diskutimet që po ka mes Indisë dhe Pakistanit janë goxha për t'u shqetësuar. Ka pasur gjithashtu edhe diskutime të tjera për këtë përveç kësaj të BE-s, ka reaguar dhe Ministri i Jashtëm i Spanjës, i cili ka thënë se paqja, diplomacia dhe përmbajtja duhet të mbizotrojnë. Përveç kësaj, pra, ka pasur edhe disa diskutime interesante edhe në emisionin Gazetat Kanal 10, ku Berisha ka qenë i ftuar së bashku me Kasollin dhe kanë diskutuar lidhur me zhvillimet dhe nëse mund të ketë epilog apo jo kjo çështja e Abdigjikut, pra propozimit të Abdigjikut, analisti politik Afrim Kasolli, ka thënë se partia në pushtet nuk po ka interes që ta konstituojë kuvendin pas tentativës së 12 të dështuar për konstituim. Kasolli në emisionin Gazeta ka thënë se kemi një qeveri që po e vazhdon punën jashtë kontrollit demokratik. Nëse i marrin parasysh disa deklarime konstante të partisë në pushtet, shihet se ata nuk kanë interes për ta konstituar kuvendin, sepse veprimet të tyre politike unë nuk e marrë të shkëputura nga deklarimet konstante që kanë bërë. Kemi pasur rastin disa herë të Kurtit, i cili ka thënë se qeveria është në funksion dhe se po i kryen detyrat e saj. Pra këto kanë qenë reagime të Kasollit, që e dim që jo vetëm Kasolli, por ka pasur shumë polemika në opinionin publik lidhur me këtë çështje në formimit të qeverisë. Dhe ka pasur edhe lajme të tjera në emisionin e mbrëmshëm të Politikus, ku si gjithmonë aty kemi një debat të zjarrt dhe është folur konkretisht për këtë zgjedhje apo çfarë. Dhe kjo ka qenë tema kryesore e diskutimit në Politiku, për shkak kanë qenë të ftuar disa gazetare, analist politik për të shqyrtuar mundësitë dhe cilat ndoshta sipas tyre apo në sy të tyre dhe mund të ishte më e mira për Kosovën. Sipas mentor Shalës, koalicioni PDKV do të ishte ndër më të fortat dhe do të çonte përpara procese të tjera. Ka pasur edhe një deklarim nga Shkumbin Kajtazi dhe madje pas kësaj ka pasur një kundërpërgjigje nga Blerim Gashi, ku vetë teksa është diskutuar për situatën dhe ngërçin në kuvend, Gashi ka hedhur akuza të ashpra në drejtim të opozitës e bizneseve, duke thënë se kanë investuar për ta ulur vetëvendosjen në zgjedhje. Në oracioni i disave, edhe juaji është apo bllokon VV-ja, Kokfort Albini, po dën me i shkelje me nënçmu të tjerë, ka menara poshtë, ky në oracion u kon edhe 5 vjet, ka thënë Gashi. O zotni, nuk është narracioni joni, por e ati zotnis që ka dol natën që i ka ftu zgjedhjet edhe ka ofendu, ka thënë Kajtazi. I të gjithve, edhe i opozitës, edhe një numrit të medjave, edhe i të gjithë bizneseve të mëdha në Kosovë, të gjithë së bashku me ullën 38.000, respektivisht 5%, po me pas investu qaq pare, për shembull në kushtrimin, si shdol kushtrimi i treti me 17%, po kish dal i pari.
ka thënë Gashi. Pra, Gashi si gjithmonë është i zëshëm në analizat e tij politike dhe për të vendosur aspektet pozitive si duhet shihet kryeministri në detyrë realisht Albin Kurti dhe ka pasur edhe propozimet e veta edhe Kajtazi në anën tjetër. Pastaj Kushtrim Sadiku si gjithmonë me lajme ekskluzive nga Politiku ka thënë që vetëvendosje po bën përgatitje konkrete për zgjedhje. Pra, siç duket nuk do t'i ikem zgjedhjeve të mundshme që një gjë e tillë është përmendur shpeshherë edhe nga të ftuarit tonë në emisionin e mëngjesit se jemi të përgatitur pra për zgjedhje dhe se nuk do të ketë zgjidhje mes partive politike në vend. Pastaj një delalim tjetër nga Zeqiri, nga Sadik Zeqiri që ka qenë dhe është goxha shpesh i ftuar në Politiku, ku thotë që o qeveri teknike o zgjedhje. Pra nuk ka tjetër rrugë të mesme ashtu sipas Zeqirit, pra o qeveri teknike o zgjedhje, bashkëpunimet e tjera nuk qëndrojnë. Ndërkaq Krenar Shala thotë që LDK-s po do asanej asknej, s'ka qeveri tranzicioni. Gashi me reagimin e tij që si gjithmonë mbështet zgjedhjet dhe që sipas tij zgjedhjet janë zgjidhja e këtij ngërçi politik. Pra këto kanë qenë vetë disa nga diskutimet e që kanë qenë realisht edhe të tjera që janë përmendur, por që këto kanë qenë më kryesoret në emisionin e mbrëmshëm të Politikës. Mirë, pra këto ishin gjitha